Përhapja e koronavirusit në radhët e uniformave blu në Kukës nuk ka të ndalur. Këtë të shtunë raportohet për 5 policë të komisariatit të këtij qyteti të infektuar nga virusi i ri, ndërsa i prekuri 6 është vllai i efektivit të konfirmuar ditën e premte. Sipas të dhënave, numri i policëve të komisariatit të Kukësit me COVID-19 shkon në 6, duke kthyer këtë institucion publik në zonë të kuqe. Bashkë me këto raste në total, Kukësi rezulton me 18 infektuar. Pas të dhënave shqetësuese, njësia vendore kujdesit shëndetësor të Kukësit ka marrë tampon dhe tek familjarët e 5 policëve të infektuar dhe personave të tjerë të kontaktit.